Krishti u ngjall. Vërtet u ngjall. Të nderuar etër, vëllezër dhe motra në Krishtin. Ungjilli që dëgjuam sot është i fortë, i drejtë për drejtë dhe madje tronditës. Zoti nuk flet me fjalë të buta për të kënaqur, po me fjalë të vërteta për të shpëtuar. Ai na vendos përpara një zgjedhje, të jemi bijtë të Perëndis duke dëgjuar dhe jetuar të vërtetën, ose të jetojmë në gënjeshtër, duke mos pranuar fjalën e Tij. Krishti thot: kush është prej Perëndis, dëgjon fjalët e Perëndis. Kjo është çështja thelbësore. Nuk është thjesht të dëgjosh me vesh, por të pranosh me zemër. Sepse shumë njerëz dëgjojnë, por nuk ndryshojnë. Dhe kjo është drama edhe e kohës sonë. Sot jetojmë në një botë ku e vërteta shpesh relativizohet. Secili krijon të vërtetën e vet. Por Krishti nuk thot unë jam një e vërtetë, por unë jam e vërteta. Dhe kjo e vërtet nuk ndryshon sipas kohës, modës apo opinionit. Ai qorton judejnë, sepse megjithse pretendojnë se kanë Perëndin për atë, nuk e pranojnë birin e Tij. Dhe kjo na prek edhe ne sot. Mund të themi se besojmë, mund të shkojmë në kish, por nëse nuk jetojmë sipas fjalës së Krishtit, atëherë besimi ynë mbetet vetëm në sipërfaqe. Krishti thot diçka shumë të fortë. Ai është gënjeshtar dhe atë i gënjeshtërës. Pra, çdo herë që largohemi nga e vërteta, edhe nga gjërat të vogla, në mashtrime, në hipokrizi, në jetë të dyfisht, ne largohemi nga Perëndia. Por ungjilli nuk është vetëm qortim, është edhe premtim i madh. Kush do të zbatojë fjalët e mia, nuk do të shoh vdekjen kurrë. Çfarë do të thotë kjo? Nuk do të thotë që nuk do të vdesim fizikisht. Do të thotë që vdekja nuk ka më pushtet mbi ne. Sepse ai që jeton në Krishtin, jeton përjetësisht. Sot kisha jon përkujton edhe dy figura të mëdha, Shën Kirilin dhe Shën Metodin. Ata janë shembulli konkret i këtij ungjilli. Këta shenjtor nuk e mbajtën fjalën e Perëndis për vete. Ata e çuan atë tek popujt slav, duke përkthyer shkrimin e shenjtë në gjuhën e popullit. Ata nuk thanë le të mbetet në një gjuhë që nuk o kupton askush. Jo, ata e bën fjalën e Perëndis të gjallë dhe të kuptueshme. Çfarë do të thotë kjo për ne sot? Ne sot kemi ungjillin në gjuhën tonë. E kemi në telefon, në libra, në çdo formë. Por pyetja është, a e lexojmë? A e jetojmë? Shën Kirili dhe Metodi nuk përhapën vetëm shkronja, por shpëtim. Ata luftuan, u kundërshtuan, u persekutuan, sepse e vërteta gjithmonë ka kundërshtim. Ashtu si Krishti u kundërshtua në ungjill, edhe ata u përballën me refuzim. Dhe kjo është shumë aktuale sot. Sot nuk na persekutojnë gjithmonë hapur, por shpesh përballemi me një tjetër sfidë, indiferencën. Një botë që nuk e mohon hapur Krishtin, por e injoron atë. Një botë ku besimi bëhet diçka private, pa ndikim në jetën e përditshme. Por Krishti nuk kërkon një besim privat, ai kërkon një jetë të transformuar. Le ta bëjmë më konkrete. Kur në familje nuk ka paqe, a zbatojmë fjalën e Krishtit për faljen? Kur kemi mundësi për përfitim të padrejtë, a zgjedhim të vërtetën? Kur përballemi me tundime, a qëndrojmë në fjalën e Perëndis? Këto janë vendet ku vendoset nëse jemi prej Perëndis apo jo. Të dashur besimtar, shembulli i Shën Kirilit dhe Shën Metodit na thërret që të mos kemi turp nga ungjilli. Të mos kemi turp që jemi të krishterë, jo vetëm në kish, por edhe në jetë. Sepse në fund nuk do të na shpëtoj fakti që kemi dëgjuar fjalën, por që kemi zbatuar atë. Le ta marrim seriozisht fjalën e Krishtit sot. Le të zgjedhim të vërtetën edhe kur është e vështirë. Le të jetojmë ungjillin, jo vetëm ta dëgjojmë, që edhe për ne të bëhet realitet premtimi i Tij. Kush do të zbatoj fjalët e mia, nuk do të shoh vdekje kurrë. Krishti u ngjall.